Për kemi një storje shumë të zhvilluar me realizuar tashmë, të gjithë ne e dim që sidomos gjatë kësaj jave, këto kohëve të fundit, këto testimet në komunikacion janë bërë goxha frustruese ndoshta për të gjithë, por duke ditur që është testim, do të mbetet të shohim rezultatin final. Gjithsesi, kur jemi te trafiku dhe komunikacioni, neve do të kuptojmë tash se sa i njohin qytetarët tanë shenjat e komunikacionit. Kjo shej të regon që pojnë autoban. Autostrada, fillan. Kjo shej të regon autostradën. Që, kjo është rruga që është autostrada. Është autobane. Autobane. Kjo shej është gjërësia 2.3 metra. Kjo është rruga normal, shenja që është rruga 2.3 metra. Është gjërësia rrugës 2.3 metra. Gjërësia 2.3 gjërësia rrugës. Kjo është gjërësia rrugës 2.3 metra. Kjo të regon 2.3 metra duhet me konë distanca. Kjo shaj të regon thesa. Kjo të regon rrugë zigzake. Edhe këtu është rruga me lakesa. Edhe është rruga me kthesa. Me... Rëzë kthesa, rëshit, kështë me thonë rësh. Kjo është rrugë me kthesa. Edhe ngushtim i hapsirës. Është ngushtica rrugës. Ngushtim rrugë. Ngushtim i rrugës. Kjo të regon në ngushtim i rrugës. Vjen deti ngushtim i rrugës, në dy jonë. Ndeshje e komunikacionit po ka bënë si pos ndeshje. Duhet më po. Rrugë që ka ndo, diçka, aksident, fatalitet, me fatalitet. Kjo të rëgon rrezik që ka pos një aksident në rrugë.